Benigni, komiku toskan, regjisori dhe aktori i njohur italian, tani është një yll i kinematografisë. Los Angeles i ka dhuruar dje komikut italian ëndrrën e çdo aktori, çmimin Oscar. Me filmin Jeta është e bukur, Benigni ka marrë çmimin Oscar si aktori më i mirë, ndërsa vetë filmi i tij ka marrë çmimin Oscar për kolonën zanore dhe si filmi më i mirë i huaj. Me Oscar është nderuar gjithashtu filmi Shakespeare in Love, i cili konkuronte me filmin Shpëtoni Ushtarin Ryan të Steven Spielberg. Pra, Los Angeles sot mbylli spektaklin më të mirë për kinematografinë e këtij viti.